Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Milajm, po të noli pak pi punë. S'o problemi. Ma shtati ki që veç me punu, po në e nërë pak me bon emision, anë mirë është tja. Falim derit, e në pritje, hajde kalzana burë, pikurit sefte këtë zanot, edhe kushta ka u inspirove me marë këtë zanot, me maru vegla. Me maru vegla, veglën e parë e ku marua në vitin 1982. 82. Qifteli këm pas edhe ma heret, po e këm pas qef me maru një. Po? Edhe e këm maru atë vegël, po mjerë është aja mu ka dijek në luft. E instrumentin qiftelin e kam në shpirt. Pikurit mirë, ka u frimzove, a ka përnu dikush pi juve, dikush përpara? Jo, kërkush nuk ka përnu. Ka u frimzove? A morë zanot në ikona ju? E, masa nene, hajde. Zanot ku morë edhe që jem frëmzue për njështrit matë madhit, Sylkurti. Sylkurti? Sylkurti. I? Vushtrije që nuk mujna me arrit kërkushta. A po, a? Ja, nuk mujna taj me arrit. Punojmë vegle, po taj nuk mujna me arrit. Më ka mësue, më ka sugjerue, më ka dhonë këtë lojët e këshilav se qësh punohet vegle. Dhe për cëllit drunë, qysh sa do të me lënë mu, tha... Hajde kalzën aranë, pra që ato që ti kalonë, që ti kalonë që i ke morë mësim për sytës. Vegla në druni do të me... Cili drunë? Maj miri? Druni maj miri, thojnë, është pajna, se është mërët i gjitha druna për vegla muzikore për këto, po këtë lojtë druna u bojnë. A krejtë bojnë? Krejtë bojnë, vetëm do të me ditë mjeshtri edhe sa me i të holuë, sa me lanë më tha, edhe me ditë në mjeshtin, ka pakin që shmija mund të. Qëre, bashkëllaki, krejtë si cilë i vene, bon bashkëllakin, po se nduka gjenë ju, edhe të veglat. Po, krejtë drunat e bojnë, vishë na i drunë është i dalum. Po, drunë i dalum, për të vegla, është pajnja, tu kam unë pajnët. Ora ki. Po, kam edhe orë, kam edhe orë. Gështonja ki. Po, kam edhe gështonja, kam edhe dud, edhe mand, edhe pojnë, kam edhe dëbagremit, kam edhe qëshies, gjitha lojtë e drundi, kam se ka njeri që e porosit të du të qëshies e ku që mdel donasish, do të mja maru qasi. Qasi, mirë po ti si mjeshtë, cëllin i ke dalu, dhe më të i ke dalu pojnë, a? Pojnën edhe qarën, masë. Qarën? Qarën ka zonin shumë tamel edhe tinglu shumë e pa. Edhe kërejt veglat për para që i ka maru e, epse për këtën e arjo dhe ishën djemë vesje punëtori e boqë aty e nërë si qarë e bon. Nuk ja kemi ditë vlerë në ati drunë. Apo a? Nuk ja kemi ditë vlerë. Milajmë, cëllat vegla për punën të? Unë e punoj sharki, qifteli edhe prem. Edhe prem? Po. Tjera ju?
tjera jo. S'ke provu violina diçka jo? Jo, nuk kom provu, është, e punojn edhe tjerë mjeshtë, po unë nuk kom provu se ka komplikime ma të mdhaje, ta është me një si cilin vegjel me punu, bën ma kisë sonja, sonja. Sonja ujdis mjera. Ka mundësi, ta është e aja... Ane dhe, hinjo dhe nëjnjo nësë, nëj vegjel tjetër, së kur që ke inë këto? E, lautën du me njës me punu, violinën se preferoj. A ju, a? Jo. E, tash, kështu, tash, puna ju, të pundore, apo pun me maqina? Une për veti i punoj me dorë, i punoj me motor të rrymës, me fleks dorës, po, qëtë me qëtoj. Në të pomë ty në fazën e parë këto, dhe mund të janisë të krytë. Po. Krytë ja marën veç, po, me gjithë qëtë pjesë të. Po, me qëtoj. Tani bishtin. Që bili pazit pak më herët e pata vizatus, që ku duhet të tëna me qa. Me hy bishti. Aty, me shtim, bishti se ke ka dikur një 4 vjetë 5 që është e punë. Sa thaj pe len drunin më tërë? Druni, ta shte, mas pakti 2 vite, 3 vite. Po, a? Po, mas pakti. Mm-hmm. Druni gjithmonë levis. Mile, pa. Primi me kara 2 zemë, a ka ndalim dishka? Po, ka. Është maj vogël, karadizini është pak maj madhë. Tash, forma e primit është fabrikisht, apo? Po. Primi, bashkë prem, është fabrikisht. Po. Api avyt nga ato dhe puna ju, atyne, kvalitetit atyne primave? E, po, po të na i kina pak të ndryshu në do nota pit atyne. A, qashtu, bravo. Mm. I kemi të ndryshu nës, ato janë, a është vegële tjetër kujtë. Jo, po ato jenë, më tash, më stamaru në spjegimin, po ti i din, ato jenë me nota, me në shkolli kanë përdoren. Po, do më një ka fushat e mandolines i ka. Mandolines i ka. Qashtu. Unë kam prim, që ku maru prima, po na i kene pak zbërthyn, pak ma dvoqër. Ma dvoqër, qashtu. Ma dvoqër, që për mi ju përshtat. Sharkijes, rapsatve. Po, dhe janë përshtat me notat jenë të njëjtat të sharkijes. E, tash, qiftelijat, ti në për tregje nuk shkon? Jo, kur nuk. Ketë me porosia këtu? Asi her nuk dalin tregun. E ki edhe atë pjesën ku i kitë gashme veglat? Po, po kam. Qëto i pregaditi, anena i montoj notat. Se kamera i ka fokusu pak. Anena, edhe ato do shkojnë pra paskjen. Perdet. Na shtape të prej që po të vetë? Jo, ishë në sensë. Cili materialu ma i mirë, se lunë edhe të perdet, lunë dishka lunët? Po, aty se perdet, më barët perdet që është materialit të tinglon, e tinglon teli. Që shelëshën zonë? Po, që shelëshën zonë. Zingumet janë matë mirë. Zingumet? Zingumet. Asi mesing dishtë me ta. Po dhe mesing? Mesing që ato e në matë mirë. Bakrit? Për para e në përdoar bakrit, po tashtë janë vind gas. Milajm, cilat drilës janë më të mira, bre? Drilësët? Të zjahat që ju kanë të përpore. Drilësë në i dojmë, qërë, na pëmormi të ashtë të shka për i bimë për Turqis, po jo, është aja tjetra, ti e din edhe ti, se nuk o që nuk e din, po është të qërshijës aja që ta e ptingullin e amel. Ha? Që ku, pikësajna që e nëzërë. Po, Livoria. Livoria qërshijës. Ka do të mi bësoj? Edhe do të me lënë pak njuje, me zbut. A, me zije pak. Po, edhe me ordaja për... Armoter. Bravo. E, shikus të ndërum, na jena në Bukosh. Bukosh të Suarekjes, të Rondës. Këtu ofër vraniqit, ofër shumë shotrave, që shumë herim i kondarës ma savrove se me një thesar të madhë, traditës, bujarisë dhe të kulturës dhe të kultivimit të kongës, po besa besë edhe njët Suareka si ndër komuna dhe fshatrat ma të djegu na në Kosovë gjatë luftës fundit, që ishte lufta. Respekt për gjithë ata që kanë dhënë jetën. Ju këni orë munat vatrën që jo konë ma djegu. Apo a? Këj ven nuk ka pas centimetr që nuk ka ro granat. Apo? Nëse kërhinë në borë, kja shpijo konë rash. To kemi pas komandë. Se më konë edhe pjestari ju shtrisë që jemë tare. Bravo. E edhe jam veteran. Bravo. Unë ato nuk i... Nëse... Mirë. E edhe kam edhe vlaun, e kam plagum dyherë. Kemi edhe martirë, kemi edhe dëshmorë të fshatit, 7 dëshmorë kemi. Si fshatë
kemi. A mundesh mi cek me emna? Po. Hajde lutem. E dëshmori i parë është Ismail Bytyçi, është Baftishala i Moshtishtit, është Ismail Vesela i Reçanit, Gjimajli Regja i Reçanit, është mentor Krasniqi i fshatit ton, është Rizak Adoli, qëtu që e kanë kusherit tafërt, shtatit. Zotë ishë përbleft, edhe falimderit familjet e tyne, nderime gjithë e respekt. Na për od, edhe për bashkëpunim, kur ta fillojmë emisionin, do mën pjesën e emisionit, kur ta fillojmë me kongë, kurse biseden, kësa i radhe, vetëm për zanatin tanë, falëm, që ki dishka me shtue. Jo, vetëm nëse di me të përgjegjë, se unë jam... Po, vinë porosia të pijashtit, a pi këtu parit mas shumë ti. Porosina, na e, qëka është ma mirë atë na. Hajde dhe. Po tash është edhe kundër të anashta me thonë, do herim i konë peqë shumë për qiftelit Shqipnijës. Vite 70, 80, me bleni qiftel... Me, po. Tashti ka dole kundër të tashti na po do të me quë atje. Anena. Anena, unë e qoj në Lezhë, në Kruj, në Tiran. Pua. Kam shumë porosina në Lezhë i moj suvenirët. Pua. Po. Ato i moj, qoj në gjdo dytë në muj, qoj ka dhe të pasmë të sopë. Kam në shtime në suvenirë, kam në pejnë në shqitore suvenirit, kam instrumente, kam në prizërën në shqitore të suvenirit. Kam porosina... mjaftushme, po nuk po mujmi. Mjë dhe në halë, e? Sinqerisht. Shëqër që ki pun, e shala gjithëherë. Une, kom, jo kom dëgju, po të kom po, të kom përcjellë në Facebook, edhe të kom dëgju që je i sinqert, je i përpikt, edhe je i sakt. Munohme. Kjo, bën, nuk pëtëm me dalu prej tjerve, po gjithëherë njerin e bën dalu me karakteristikat tiparët si njeri, piksparit të një zanati. Është të rendit dytë. E, me kong t'i po mirësh edhe me kong. E, për me kong, unë mirësh nuk jam kongtar, po veç jam instrumentist. Veç instrumentalist. Qiftelin e du, ta thash edhe pak ma herët, po, ku marë, kemi pas qysh viteve të dhejta si fshate, kemi pas shoqënin kulturartistike vlazhët frashin Bukosh, ka funksionu një 3-4 vite, e edhe pastaj nuk kemi e, para një 3-4 vite e kemi reaktivizu, kam qenë udhëheqës i shoqënisë së fshatit, to dhe hala është, po shkak i pandemisë tana u nalën disa, e na jemi një grup, ka një haqë që... Të buhëni. Të buhëmi. Ani për generatat po, mes me harruë. Po. Mes me harru këtë drejtim. Knojmë ka pak. Bravo, bravo t'jumë. Tash, jalon pjesën në udhë, kësmet me kongë, me ata shokët e të cilët i ke përzjedhë, për emisionin tonë. Faleminderit për vizitë, po këtu ti që shpesh edhe vetë të ke orë në një vend, veç ka. Ja, ja. Na imi orë në atë vendin baza e punës tonë. E kjo është më shumë se uda. Se... Une, që unes... tu kam deri në ora 11-12 natës që të qërri. Bravo. Kjo është super edhe kjo është vlerë e jotja se me këto ti manë familje. Po. E të lumët. Zotit një moft, e shala gjithmon ki pun, së kur që e ki sinceritetin. Shumë fëmbe. Në mund faza e parë ke kryt në atë punë. Po që kjo ke faza. Po, tash vjen faza e dytë me po, bishtë. Po që, këtu është faza e dytë që në një akë mundtuë kapakin, bishtin, edhe pak ka mu përpunuë, edhe me janë gjithë në lorë. Qatë është ka jenë? Këto janë kapak për qiftelia, kam kapak të 2 vite, 3 vite kam cëllë t'i lo dhe mu pa. Kam kapok të sharkijes, kam kapok të dimenzionit qiftelis cëllat do t'mi jam mundua. Edhe këtu kam koka, kam edhe mrejnë atjene, kam kokët cëllat janë qëllë që kjo është i drunit të pajnës, kam drunit të qarit, kam pej dudit, e i kam gjitha lojt i kam, që i punuena. Ta kam edhe këto të punume që jam të i pregadit, ta shti këto. Kur të i pregadit, mi qështu që të na, për me po ma kjartë dhe ma shkurë, se qështu na vjen finalja kësajna, që këto akum finalizue, dhe më thonë kja kreto është e përfundune,
si kupull edhe me bishtë, me kret, tashti kja kam, kina mja montuë notat, masit ja montojmë notat edhe e bojmë në gjërosin, lapun që ja jatë me. Po, që kja është e finalizume, prej ati që shve patëm bised që mas grymës edhe lëmumjes, që janë gjithë, kur janë gjithë minutat edhe lakerat, me tash është kja është e gaqme është. Kja është qifteli pak mesatare, për këto këtë qiftelijat e kanë si cila ka venin emnin e vetë, notën e vetë. Kja është e notës C, po kja është qifteli me 13 nota, pas më tonë, dhe më tonë qifteli normale. Na i thujme thjeshtë. E tonacionit C, kemi të nadhet të kemi edhe sharkijen, kja është eponume se pak ma heret i thoa, pse qari? Këqore qari, qëfar tingull e jep? Kja është gjysëm sharki. Gjysëm sharki. Qka dalon për sharkinës plot kja gjysëm sharki? Hajde të regon. Që kja dalon për sharkinës plot për të notat nuk dalon? Qysh dalon? Kja dalon përshka kështë e ka formatin pak ma të vogël edhe akorduhet në formën e qiftelis. Në të malësia o gjysëm sharki? Po. Për ndryshe, kjerat janë? Këtë sharki si ka vetëm që është të madhësia është ma vërë. Cila onë të lypin ma shumë të qëto gjysëm shkarkia? Këto gjysëm shkarkia të lypin vetëm atat të shosnis cilët në për orkestra. Edhe i rallë të këntarë apsod janë disa që i përdore. Ata që kënojnë të nasë janë të nga? Po, se kja përdoret në 2-3 nota përdoret. Këto përdoret për, kur ta, kja, qëto që përdoret për me nalt e tjetra qifteli ma e vogël në mes edhe orkestra. Për të orkestrat mas shumë të. Oshtë e punume prej drunit pajnës, pajnë e valzume, dykun një mas po këti ka 5-6 vite kja pajnë. Që kja është e dudit, kja është pej dudit, kja sharki është e punume veçan përdo shokët me këtu që kënojmë bashkë me ta, kja është e punume pej drunit tarës edhe pajnës, është pjesë, nuk o ku me di që sa shumë e komplikune. A është kërit komplet, apo veç e ke vesh me në gjyre? Ja, kja më komplet, komplet janë të kapën pjesë, Një pjesë e cilit? Arre, pajnë, vetëm arre dhe pajnë. Se mu ma ka mormenja që qëto dy lojdrunit japin zonin pak matë. Ko gjo është, këto mas pak të 4 dit, 5 dit, duhet që to me punu.
Po, se do të cic, 2 pjesë, maksimumi 3 pjesë, milion mu të erë ka 2-3 orë, ta na apet tjera, ta apet, edhe me, na, me hi gdhendjen e, ka punë, kjo pak ma shumë ka punë, se sa një sharki e thjeshtë. Po, po, pa, do më thonë, pa që si pjesë. Pa loj, vetëm një loj drunit, e kja është pak ma zëshme është, po, apet punuat. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shija e mirë. Është po aq tënduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila ti vez krejt receptorët. Ta rënqedh trupin dhe të vjen tashqysh. Udhëhequr nga ndjenjat forta, trasohen rrugët që bijnë magji. Takon veten me secilën prej karaktereve që të shoqënon në qetësi. Djosht me ndosh për yllë shëndritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuar i pyet. Në ujkun që përndjek kësul kuqën që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije e pa rezistueshme. Vipa Chips. Ja ku veri morë
berotin, por qa manastiri, apo roza fati. Po driti haruar me apolonin, truja e beku me apo tjera dvin. Cilia shpaj bukur, dursia berotin, por qa manastiri, apo roza fati. Driti haruar me apoloni, kruja e beku me apo tjera dvi. Zoti pas ka thon, motra edhe pia, i vetëm një nëm e jajo Shqipnia. Zoti pas ka thon, motra edhe pia, i vetëm një nëm e jajo Shqipnia. Për pohën kohën, pjohën kësuhën.
Yeah.
raska kujtue, se gjithë mone të njetojmë dam, loti varë në faqës të ishkue, se gjithë mone të jetojmë dam, loti varë në faqës të ishkue, se gjithë mone të jetojmë dam.
zën Me jori si gilejete se erdhëm në përfundim të emisionit tonë, cilin po e realizojmë, apo e realizojmë të zëtëriu Milajm Kadolli, një mjeshtër i vegleve. Faleminderit Milajm, për mikpritje, faleminderit për muhabet. Faleminderit për vllazërin Sopaj. Faleminderit shumë. Faleminderit nga Bukoshja, po? Bukoshja. Edhe faleminderit për instrumentalistit të Dobrodalonit, Nuredinit. Nuredin, mbi emnin? Gallapeni. Me gjithë djalin. Bravo, Gallapeni. Edhe mi lejme me gjithë djallë. Po edhe na me gjithë sponsorin tonë, Bara Maslona i cili në ndivon me realizu emisionin tonë, Vlerat e Folklorit, në televizionin Festina, si gjithë herë, dhe Bara Maslona nga bëzhari i Deçanit, faleminderit Bajrami cili ofron produkte nga prodhimet e Kosovës për bashkëvendasit tonë në Evropë, ku do kohë sjell aromën gjithë herë të vendindjes. Faleminderit edhe njerë Bajram. Edhe faleminderit edhe njerët, zotit Todës, zotit Shpijës, Milajm Kadollit, faleminderit për familjes tonë dhe i përshëndes me gjithë shikusit ku dhe që janë me një kongë për fond edhe njerën nga vlazit Sopaj, dy artista dhe dy instrumentalista të mërkullushëm. Edhe një artist i vogël që të po i mirë, emnin? Ledion. Ledion? Ledion Gollopeni. Gollopeni, faleminderit. Dhe djallit? Vetoni. Vetoni, faleminderit shumë edhe njerët. Hajde po shkojmë një kongë për fundim. Për fund të emisionit, faleminderit djema. Faleminderit. Thank you.
Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pullë të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.